Rreth 51.5% e shqiptarëve kanë votuar për zgjedhjet vendore të 8 majit. Kjo është shifra e përllogaritur nga koalicioni vëzhguesve vendor pas mbylljes së procesit të votimit. Në një deklaratë për shtyp në Hotel Tirana, përfaqësuesja e këtij koalicioni renditi një sër të dhënash lidhur me ecurinë e mbylljes së procesit të votimit. Problem përbën një KZZ në qytetin bregdetar të Durrësit, ku një votues ka marrë 10 fletë votimi duke hedhur në këtë mënyrë 10 vota për një herë. Por në të njëjtën qendër votimi në Durrës, sipas vëzhguesve vendor, ka pasur njerëz të cilët edhe pse nuk e kanë pasur emrin në listë, kanë votuar pa pasur asnjë lloj problemi. Ndërkaq dhe lagja numër 2 në qytetin e Vlorës ka shënuar parregullsi gjatë procesit të votimit. Deri në këtë moment që po flasim, nuk raportohen incidente në lidhje me procesin e mbylljes së qendrave të votimit. Deri tani raportohet mbyllja e 351 qendrave të votimit. Është konstatuar se procesi i vullosjes, i firmosjes së proces verbaleve dhe të gjitha procedurat e tjera të nevojshme për dorëzimin e këtyre kutive të qendrave të votimit pranë KZZ-ve për kace, është konstatuar nga vëzhguesit tanë si korrekt. Rradha në qendrat e votimit ishte një tjetër problem, i evidentuar nga përfaqësuesja e vëzhguesve vendor të zgjedhjeve të 8 majit. Sipas këtyre të fundit, ka pasur rrethë gjata njerëzish në disa qendra votimi në të gjithë vendin.